Krimi sot është i lartësuar në pushtet në nivel kryeministri, shoqëria është në prag vetvrasje. Ish kryeministri Sali Berisha në një deklaratë për media ka deklaruar se sot në vendin ton krimi është lartësuar në nivel kryeministri, ndërsa shtohen se shoqëria shqiptare është në prag vetvrasje. Në vitin 2013 në ndërimin e pushteteve ditën e inaugurimit të qeverisë jam drejtuar Edi Ramës me këto fjalë: "Lidhjet tua me krimin janë universale dhe universalisht të njohur. Shqiptarët amnistuan se të votuan, por fati kësaj shoqërie do të varet nga lidhjet që do të mbash me krimin. Do i presësh ato apo do t'i vazhdosh? Nëse i vazhdon ato, duke qenë kryeministër, kjo do të jetë katastrofë për shqiptarët." Kur i thash Edi Ramës se lidhjet e tua me krimin janë universale, i thash atij një të vërtetë, sepse ai në të shumtën e rasteve ishte i vetmi kryetar bashkie në botë që në vend të mbrohej nga garda, merrte vrasës dhe trafikant si truproj. Madje për të zyrtarizuar çdo gjë bëra edhe një vendim të Këshillit Ministrave, ku kryetarin e Bashkisë së Tiranës e vendosa në një trajnim më të mirë se ministrat. Se në atë kohë, ministrat nuk ishin mbrojtje nga garda. Koha provoi se pas 10 vitesh për shkak të përhapjes të mërshme, orktakrisë së ngushtë, shoqëria shqiptare ndahej në prag të një vetvrasje për shkak të krimit. Sot, vendimarrësi absolut në distancë në këtë vend është krimi. Krimi sot i lartësuar në pushtet në nivel kryeministri është i aftë të kalojë në parlament çdo ligj. Është i aftë të marrë në qeveri çdo veprim. Është i aftë të përcaktojë çdo tender, është i aftë të përcaktojë çdo emërim. Është i aftë të nxjerrë çdo leje dhe licencë, është i aftë të eliminojë çdo kundërshtar. Sot shqiptarët, sikur në historinë e tyre, që kur është themeluar shteti, fëmijët e tyre, qenia e tyre, ekonomia e tyre është e tëra në duart e krimit, ka thënë Berisha.